Nëse nishanet e trupit shtohen në numër, nga 50 deri në 100, bëhen asimetrika apo ndryshojnë ngjyrë, duhet më njëherë vizita tek mjeku dermatolog për të shmangur agravimin e mëtejshëm. Këta mund të jenë pacientë të cilët riskohen deri në smundje kancerogjene të lëkurës. Mjekja dermatologe Brunilda Bardhi thot se pacientët duhet të tregojnë kujdes të veçantë në rastin e nishaneve, duke ndarë këto të fundit në disa kategori ku qëndron edhe risku më I madh. Secili duhet të jetë I kujdesshëm për veten, pra secili mund ta ekzaminojë veten para pasqyrës që të shikojë nishanet. Nëse këto nishane janë shtuar në numër, janë shtuar, si të thuash, ngjyra, konturi, ka pasur ndryshime, atëherë në këto raste ne duhet të fillojmë të shqetësohemi, pra duhet të shkojë që duhet të kontaktosh patjetër me mjekun dermatolog për të bërë në fillim një dermatoskopi për të parë nëse ky koeficient është një koeficient I cili konsiderohet benign, pra nuk është risk për të bërë të që të ketë tendencë kanceroze, apo është I dyshuar, apo është një nishan I cili ka tendencë që të jetë kanceroz. Statistikat tregojnë se ka rritje të të prekurve me kancer të lëkurës, dhe fatkesisht tumori në lëkurë po prek edhe grup moshat 10 vjeçare. Mjekja dermatologe rekomandon qëndrim në çadër si dhe përdorimin e kremrave me filtr të lartë mbrojtës. Ne rekomandojmë heqjen e tyre dhe bërjen e një biopsie. Të gjithë personat që kanë nishane, patjetër duhet të mbrohen mirë dhe duhet të jenë edhe më të kujdesshëm, pasi mund të kesh dhe një nishanë në trup dhe ai mund të degeneroj, mund të bëhet një kancer lëkure dhe mund të kesh dhe shumë nishane, por e ke riskun dhe më të madh se personat e tjerë. Atëherë kur bën plazhin që je I mbrojtur dhe kur del nga deti, mirë është të veshësh një bluzë të bardhë e cila nuk e absorbon shumë rrezën e diellit dhe ndëjtja poshtë çadrës, pasi pra një mbrojtje e mirë me krem dielli. Nishanet në trup nuk mund të neglizhohen në asnjë moment, apelon mjekja. Ndërsa kërkoj shmangjen e lëvizshmërisë apo ekspozimit në diell për ata që kanë sjellur prek detin nga ora 12 deri në orën 16 të pasdites.